Përshëndetin dhe nësë dashur, mirë se të potakojme sërish së bashku. Njësin të cilën do e zhvillojmë sot në lëndën e fizikës për klasë të shtata, është rafshi i pjerrët. Për çfarë përdorim rafshin e pjerrët? Në shumicën e rasteve, rafshin e pjerrët e përdorim kur kemi të bëjmë me pesha të rënda, për shembull ngarkimin e peshave të rënda në kamion, ose kemi edhe disa raste tjera të cilat do i shohim në vazhdim. Atëherë këtu po e vreni skemën e rafshit të pjerrët. Nëse kemi për ta zhvendosur një trup të caktuar në një lartësi, atëherë përdorim rafshin e pjerrët, që përmes ti, ne me anë të forcës në të cilën veprojmë mbi trup, duke shtyrë arrim të vendosim në cakun që kemi për synim. Do të thëtë, një si përfaqe të vendosur pjertaze e quajmë rafsh të pjerët. Këtë rast, nëse një trup kemi me zhvendos në një lartësi, atëre për mes rafshit të pjerët, neve në abon punën më të letë për me arrit deri në destinacionin ku kemi pasur qëllim. Rafshi pjerët gjenë zbatim në shumë raste, njëtën e përditshme, do i shikojmë disa me anë të disa fotove. Në rastin e parë, në këtë rast, në këtë foto, po shikojmë një rafsh të pjerët, e cili po na bën punën më të lehtë me lëviz me anë të karrosës gjatë punës në ndërtimtari, për shembull, për shkak që kemi shkallë poshtë, edhe atëherë kemi pas problem me lëviz. Këtë rast përmes këtij modifikimi ose këtij rafshi të pjerët, atëherë neve na bën punën më të lehtë për me hyrë brenda. Në foton e dytë, po e vrejmë prap një rafshi pjerët që po na ndihmon për bartjen e veturës e cila ka mas të madhe. Në këtë rast po shihni një aeroplan, këtë rast po e vrejni që kemi prap një rafsh të pjerët që na ndihmon të ngjitemi lart. Pastaj po e vrejmë këtë foto një kamion që përmes rafshit të pjerët po na bën më të lehtë punën për ngarkimin e disa gjërave shtëpiake, siç po i vrejmë në brendi të kamionit. Çfarë i bënte të dallon të këto rafshe të pjerta që i kishim në foto? Po besoj që i keni shiku me kujdes. Atëre, gjërat të cilat, sepse të gjitha ishen rafshe të pjerta, mirë po, gjërat të cilat i bënin me dallu për njëna tjetërës, ishte gjatësia rafshe të pjerët dhe këndi i rafshe të pjerët. Po e vrejmë këtë figurë, në këto dy figura po e vrejni që ndryshon pjertësia. Në figurën e parë, pjertësia është me vogël dhe në këtë rast në trupin mund të zhvendosim me një forcë më të vogël. Ndërsa në foton e dytë, po e vrejni që kemi pjertësi më të madhe e në këtë rast për ta zhvendosur trupin, ne duhet të veprojmë me një forcë më të madhe. Ata çfarë mund të vim në përfundim? Sa më i gjatë të jetë rafshi pjerët, forca e nevojshme për të lëvizur trupin është më e vogël. Do të thotë, sa më të vogël ta kemi lartësinë e rafshit të pjerët, atëherë edhe forca me të cilën duhet të veprojmë në trup është më e vogël. Kur rafshin e kemi me pjerësi më të vogël, atëherë kryejmë punë më lehtë. Ndërsa, kur rafshin e kemi me pjerësi më të madhe, atëherë ne kryjmë punë më të madhe dhe duke vepruar forcë më të madhe. Ne e dim që këtë rast ju kemi një urim edhe prej klasëve paraprake, puna është e barabart me forcën herë rrugën. Atëherë, të paramendojmë se duhet të ngrejmë një trup me peshë 1500 N. Në rimorkjen e kamionit, në lartësin 1 meter nga toka. Atëherë, A e barabart me F herë S, e marim vlerat, forcën e kishim 1500 N, herë, këtë rast rrugën, e kemi 1 meter ose distancën e për cilën kalon trupi, kur ti shumëzojmë këto dyja, kemi 1500 gjull, sepse N herë meter neve na jap gjullin. Në këtë rast, puna do të jetë 1500 gjull, por distanca për gjatë së cilës duhet të veproj me forcë tani është 5 metra. Do me thone kemi një rast tjetër. Atër,
puna e barabart me forcën herë rrugën. Ta shë njësojmë forcën, fo e barabart me puna thyë për rruga. I marim lirat, i zëvëndsojmë, 1500 gjull, përshka kështë fitun para prakisht, këtë rast, distancën nëse rrugën e kemi 5 meter. Atër, 1500 gjull, një ton herë meter, po është e përshujmë 5 meter. Meter me meter të jeshtohet, edhe kur të përfundojmë 1500, kur të pjestojmë me 5, fitojmë vlerën 300 newton. Në këtë rast, po e shohim që po veprojmë me forcë 300 newton për gjatë një distance që është 5 herë më e madhe, pra rrjedhë se kjo forcë do të jetë 5 herë më e madhe. Përparësia mekanike, e rrafshit të pjerët është e barabart me hersin ndërmjet gjatësisë rrafshit të pjerët dhe lartësisë ti. Pra, në këtë rast, përparësia mekanike rrafshit të pjerët është 5. Kur kryim punë pa rrafshit të pjerët, e shkruajmë A e barabart me Q herë H. Ndërsa, punën që duhet kryer kur kemi rrafsh të pjerët, është A e barabart me F herë L. Do të thotë, L-ja është gjatësia e pjertësis, ndërsa H-ja është lartësia. Ta që kemi një detyr. Një trup me peshë 850 N, dëshirojmë që për mes rrafshit të pjerët të ngrisim në lartësin 5 meter. Forcën me të madhe që ne e disponojmë me muskuj tonë është 350 newton. Sa duhet të jetë gjatësia rrafshit të pjerët që duhet ta përdorim? Atëherë, i shkruajmë të dhënat, peshën kemi 850 newton, H-ja ishte lartësia 5 meter, forcën e kemi 350 newton, dhe në këtë rast, L-n gjatësin do të të rrafshit të pjerët e kemi pikpytje. Prej formulës F herë L e barabart me Q herë H, atëre pasi që kemi të gjejmë L-n, vjen L e barabart me Q herë H, do të thot pesha herë lartësia thyë për forcën. I marim vlerat i zëvendësojmë, peshën e kishëm 850 newton, herë 5 meter lartësin thyë për 350 newton. Newton me newton thjeshtohet, 850 herë 5 vlerën që fitojmë e pjestojmë e 350 dhe është për afërsisht 12 meter. Atëherë, në këtë rast, lartësia ose gjatësia e në këtë rast gjatësia e rrafshit të pjerët që nga parafërsisht 12 meter. Detyr shtëpije, çka paraqet rrafshi i pjerët? Dhe kemi një detyr, të caktohet puna për të ngritur lart një trup me peshë 1000 newton në lartësin 2 meter, nëse ngrisim vertikalisht përpjet. Sa forcë do të duhet të përdonim për të shtyrë trupin në rrafshin e pjerët me gjatësi 4 meter për të ngritur në atë lartësi? Ora, i ta keni kuptuar njësi mësimore, deri në takimin tonë të radhës, mirë mbetje.